Bonjour, Francë. Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci, et vous? Vu, vu, s'di ma shumë ne. Ah, mu më s'ka mëra 10 vite. 10 vjet, wow. Alo, përshëndetje? Përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje, jam Alo, alo. Sabria nga Francë. O, oh. Bonjour, Francë. Bonjour, bonjour. Comment ça va? Ça va bien, merci, et vous? Vu, vu, s'di ma shumë ne. Ah, ok. Si je dashur? Ma ndrove të kështja nis me fol frëngjisht. Ah, po hajt fol se bashkë pas ka hije, valla. Jo, se foli shqip. Shqip, fol shqip. Fol shqip. se Shqip, je ma mirë më shqiptar. kuptu. Bash, Kështu që ju bash. përshëndes e për sa i përket temës, vendimi më i mirë që kam marrë ka qenë kur kam dalë prej Kosovës të marrë ka në Francë dhe ka qenë shumë, edhe pse ka qenë shumë vështirësi, se kam marrë s'kam marrë kështu ilegal ku marrë. Ah, okay. Po ka qenë kështu që ka qenë shumë vendimi i duhur edhe jam shumë e lumtur. Edhe ka qenë shumë vendim i Vendim vështirë se i normal, vështirë kur po, vish që largohesh. me atë vështirësi ka qenë shumë vendim i Po, që sa i vite mirë, je? për ndoshta më- Që sa vite je në Por Francë? Që sa vjet je në Francë? Që 12 vite. 12 vjet. A i ke, vjen? a i ke rregullu tash procedurat? Po, tash jam në rregull, jam shumë e lumtur, kështu që ka qenë shumë vështirë, shumë vendim i vështirë, se normal, kur vjesh, ka marrë, që kanë ardhur përpara në Po, po, normal. po, pe di atë pjesë. Edhe pse E- kam qenë vetëm. S'kam qenë me, kështu do më thonë, kemi qenë Ah. grup, po kam qenë shumë vështirësi, ama vendimi i duhur. E, tani atje, me kënë jeton tash? Jam me vajzën edhe burrin. A, shumë mirë. Do më thonë, atje je martua? Po. E, këse, tani, deri të ban letrat kështu. Sa vjet s'të ka ra marrë në Kosovë, se më duket shkon do periudhë, një periudhë. A, mu më s'ka mëra 10 vite. 10 vjet, wow. Ti do me thonë para 2 vjetëve pas ke qenë në Kosovë. Po, para 2 vite tash të vi rregullisht, kështu që 10 E, vite s'kam qenë, qysh të po dok- marrë, dy qysh ta ketë. Po, të regona pak, Ndryshim, qysh të shumë dok, bashkë. qysh të dok, a i gjete krejt që nashe mirë në shpe? Po, krejt mirë, krejt mirë, po dy qysh na si di shumë ndryshim i madh kur po vishe mas 10 vite, kështu që mirë, a din, mu do kishin që gjonat ma shumë kishin ndryshu.